Sa nostalgji, por edhe e bukur ta dish që ky vend përpos që ka shërbyer për të na krijuar memorie si fëmijë të gjithë neve, edhe pas kaq shumë vitesh, qoftë edhe me një tingull, me një herë ta dim se për çka po bëhet fjalë. Sailor Man. Të kalujem tash te një pjesë tjetër shumë e bukur e Thaloriku, sidomos për neve nga brenda, po shumë lezetshme, por kemi parë që edhe komentet e juaja si shikues për të cilët neve munduemi, janë goxha të mira edhe besa ka pasur edhe propozime, i merreni këtë dhe futeni te ky emisioni, do i marr parasysh të gjitha. Por këtë javë e kemi një perl. Pra, ju e dini se Switch 21 është rubrika që ne këtu në 21 grad po bëjmë si eksperiment. Kolegët... Kush dhe bëjnë një senigratëshin një natë? Do t'a mendojmë. Do t'a mendojmë. Do t'a mendojmë. Kush do t'futet në rolin tonë këtu në 21 gradë? Pra ne po marim kolegët tanë ka departamentet ndryshme të radio televizionit 21 dhe po i fusim emisionet ndryshme që janë ndryshe nga puna atyre të përditshme. Thjesht për t'i provuar ata se si po ja dalin e më shpresën se del diçka bukur edhe për të transmetuar natyrisht sikur se po vinë javë pas jave. Kolegu joni lajmeve, që ka sjellë kaq shumë reportazhe, që ka bërë dokumentaret me shqiptarët e Turqisë, pra ju e dini dhe njini për serioz, Batir Cakollin, ka raportuar edhe nga lufta e fundit në Kosovë. Por, a do t'a kishit menduar ndonjëherë se Batir Cakolli do të bëhej pjesë dhe do të prezantonte një emision kushtuar showbizit? Shohim se si ja ka dalë në In and Out. Jeni me emisionin me të shikuar në radio televizionin 21 In and Out. Emision ky që ju kushtohet show biznesit kosovar në vërtetë, por edhe të rinjve kosovar. Bisedojmë me njërin nga rëperet e tashmë të njohur Artin. Arti, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se ju gjeta. Faleminderit për Arti tuaj në emision. Fillimisht, çfarë përmban konga më e re e ditëve të fundit? Konga më e re përmban ritëm. Ritëm, lifestyle, do me thonë i paracisëm sene që kena qef mi bu për mes kongës. Cili është ritmi kësoj kongë në këtë vapë rrët 20 gradë Celsius? Ritmi kësoj është me tupona. Me tupona në zetë situata, apo fëtufër, ka pak në zetë. Në thoni, si po ecë muzika rap në Kosovë? Viteve të fundit. Përgjësi po e ecë mirë. Shka e gjithë. Bje apo shtohet numri i reperve në Kosovë? Shtohet. Pse? Nuk e di. Gjdo 2 metra e kena ka një artist. Po shikues a dhururës a keni gjdo 2 metra apo me afer? Shikues shkojnë pak ma largë. Sa po e përqafojnë, sa po e kapin nga afer muzikën rap të rritë kosovare? Po, normalisht, tri kosovari janë shumë fascinuar mas muzikës rap, mas muzikës moderne, përgjësi, do me thone përqafojnë shumë. A keni me duar që në këto ditë vere të organizonin do një koncert të tjilë që rinja kosovare, por dhe ata që vinë nga diaspora, pak që pak në mbrëmje të freskohë me muzikën rap? Pa i po njëherë janë halo projekte e në rrugës, kështu që përmëromje njëherë nuk kena të menu, po kësme atë verën tjetër, se kena një që është halon ma e nëzetë, se kjo. Kove të mundit kemi pak nëzetë dhe të disa reperë. Që ka dëni me të dashërat, me gratë, keni probleme? Jo, dhe jena shumë mire, kena relacionin perfekt. Gjitha po? Super është, me gjithë. Ne po të gjithë kove të mundit ka nga pak ndoshta dhunë, apo është kalimtare, tek disa reperë? Në familje? Dhuna është pjesë e përdiqëmërisë, po sa ma shumë e vitu dhunën. Se do mos me gratë. Me gratë.
Do të thotë ju i runi grat, dashtore? Normal, normalisht, është esenciale. Dhe përfunda, mundesh me në bërë një freestyle këtu dhe studio? E bërëm. Hajde, tu të të shojnë. Top tier, orti bol me i ne këmë poshëm shtir, gjdo se ndër a i deri dhe këmë bo me sakrific, këmë punu hort po nuk e këmë prit, gjdo se ndër a i dream me ble unë me 23. Arti, më falenderoj shumë, të urej suksese, të urej për këngën e re, por të urej që vërtet kesh sa më shumë fansa. Faleminderit shumë, pra, gjithashtu. Ishte pra me Arti, një rapper i ri, i cili premton shumë me të Arti. Pasë me showbizin ndërkombëtar, Kim Kardashian shfaqet provokuese në bikini e rozë nga pushimet. Kim Kardashian duke e mahnitshme teksa lëvizte me bicikletrat një zone tropikale në fotot e reja të shpërndara në rrjetet sociale të premten. Influencuesja e cila u pa duke filtruar me futbollistin Tom Brady në një fest ekskluzive në Hamptons, shfaqi këmbët e saj të tonifikuara për mes pantolonove të dejt dukshme për mes mëndafshit e rozë. Kim nuk e ka zbuluar vendodhjen e saj, por ka dhe një loj aludimi duke postuar energji djeli, palme, bikini dhe biciklete pran fotove. Ndërkash, qifti një orë i show bizit e Gjensila Mërtezaj edhe Bes Kalaku tashme kanë konfirmuar se po bëjmë prinder për herë të dytë. Në Instagram, me një video të postuar me mbishkrimin e urimi për ditëlindjen e pesë të vajzës, Gjensila na le të kuptojmë se është në pritje të ëmbël. Një video shihet Besi dhe vajza e tyre Ajka teksa afrohon pranë barkut të Gjensilës duke e puthur dhe përkthelur. Mirë po, lajmi u konfirmua edhe nga Besi dhe Gjensila dhe kanë zbuluar edhe gjinin e fëmijës së dytë. Çifti do të bëhet prindër për një djalë, pra me një djalë të ri.